sidomos në shtëpinë tonë, kur ishim një moment shumë të mirë, pas disa rezultate pozitive. Por gjithsesi pa filloi me një kërkim falit ndrejtim tifozërisë, ndrejtim presidencës dhe stafit teknik. E them edhe stafin teknik sepse jemi ne ato që lozim fushë, jemi ne ato që duhet ta marrim ekipin për dorët, jemi ne që kur ekipi është ndesh fytyra duhet ta nxjerrim nga ajo situatë. Kështu që fajmë i madh është i lojtarëve dhe ajo që ka kalu, ka kalu. Ne nuk kena ndorë me këthy kohën mrapa me lutë dhe hirëneshin, por kena ndorë që në vazhdimësi me rikuperu sa më shpetë gabim që bame. Ka të Edhe pasi. besoj se i kena gjitha forcat ta lajmë pas kravat gabim që bame dhe vazhdojmë rrugën. Gati për sidhen me partizanin. Sigurisht që jemi gati. Besoj se